sikur Parlamenti i Kosovës, edhe qeveria e Kosovës, edhe institucioni i shtetit Kosovës të funksionante vetëm 10% në krahasim me funksionimin e odës shqiptare, ne që 16 vite kishim arrit me u bë shtet. Oda, fjalë kjo cila rrjedh nga gjuha turke, e cila ka kuptimin e një dhome, arriti që të mbjetoj të gjitha pushtimeve, gjatë gjithë historisë së ekzistimit të popullit shqiptar, por fatkeqësisht jo edhe asaj moderne. O e zoti shpis. Një ndër karakteristikat e odave ishte edhe mikpritja. Mikpritje kjo e cila i udhëroi të gjithëve pa dallim. Ama yapma ya. O dola falan. Hayır bu bir kursi. Hayır. Hayır minsi. Hayır minsi. Oda shqiptare ka luajtur rolin e një mini parlamentit. Institucioni i odës e ka rujt gjuhën shqipe, e ka rujt filozofinë, e ka zhvillu filozofinë e të menduarit përmes meseleve dhe thjesht ka qenë institucion akademik. Në balë të gjakut, zakonisht janë ullë mësafirt dhe matë mëshuarët. Pastaj të shkuar duke rëndis me rend. Pastaj për këtë rëndësisë, i është dhënë shumë rëndësi atyre që kanë ditë ta udhëheqin një pumua vetë, një bisedë, apo që kanë ditë mysafirin të shtin të folën të flasë për një temë. Në zgjidhjen e konflikteve, Oda ka pasur një vend të veçantë. Ose thjesht mund të themi se ka qenë lloj gjykate. Sepse shumë konflikte janë zgjidhur me Oda, konfliktet si më të vogla pashtu edhe ato që kanë përfunduar edhe me gjakmarrje. Vendimet e Odave që e marrë, lirë mund të thënë se janë respektuar sikurse sot që respektohen vendimet e gjykatave që kemi gjykata të cotme. Plesht të mençur të asaj kohe kanë luajtur rolin e prokurorit. Kanë arritur ashtu aq mirë që të dy palët të ulin dhe të pajtojnë, madje shumë ka përfunduar edhe me lidhje të miqësisë në mes tyre. Nëse not të burrave i kanë dalë një vendim, atëherë ai vendim ka qenë i plot fuqishëm që është dashur të respektohet edhe është respektuar. Tamam sikur më kanë sot me nda gjykata. Oda lirë mund të thënë se ka qenë një institucion arsimor. Në kohën kur pushtuesi serb i kanë mbyll shkollat, pastaj shumë të ri kanë marrë mësim në për Oda, madje ata Oda që kanë qenë të mëdha, kanë qenë të lëshuara, veçanërisht për nxënësit që kanë me pa shkollë, që mbyllur shkollat. Mirë po, Oda nuk ishte vetëm për kuvende, aty këndohet, madje edhe luhet me zburrash. Kjo lojë që është duke u luajtur quhet loja kapuçave. Loja zhvillohet e ndarë në dy grupe përballë njëri tjetrit. Para tyre shtohen 10 shputat me 2 rreshta paralel 5x5. Një sferë e vogël plumbi fshihet në njërin nga 10 shputat. Në fund të lojës, triumfuesit ngrihen në këmbë, ndërsa humbësit ulin shikimin përdhej të tërpruar. O, kur e nisem lojë me